dhe ja depoziton për para shtëpive, po edhe ja djeg atje duke i helmuar edhe fëmit, duke helmuar edhe tokat, e ujin, e gjithë shka tjetër. Po ai nuk ka shumë fajme të ndrenë, sa i merë shumëll nga kryrelinda si i gjithë mavis së Shqipëris, nga Edi Rama, i cili të gjithë e din që e ka shndruar aferën e inceneratorve më të zezën në gjithë. Jemi duke ndjekur live zotin Meta, zotin Vasili dhe zotin Panariti në këtë denoncim që vjen prej tyre në lidhje me ndotjen dhe djegjen e mbeturinave. Ka një problem teknik që nuk varet nga ne, po jemi rikthyer, e ndjekim. Mbetjeve të helmimit të popullatës, të shkatrimit të mjedisit, do ta kemi një super prioritet, ashtu si kurse e kemi antikorupcionin prioritetin numër një, dhe afera e inceneratorve ka qenë dhe mbetet kryevepra e korupcionit, jo thjesht në sasi, pra është edhe shumë tepër se 500 milion euro, se nuk janë vetëm plerat, janë dhe verat, që është një aferë tjetër e lidhur me të. Pasi në vlerë ka dhe afera më të mëdhaja, si kurse është Porti Durrësit edhe shumë nga këto veprat publike. Por kjo talje madhe që është bërë qytetarit shqiptar, kjo vjedhje madhe që është bërë taksëpagusit shqiptar, dhe kjo lloj keshtrajtimi, helmimi dhe poshtrimi që u bëhet, pa dyshim që e meritojnë që protestën e parë për të Iliris, duke ftuar gjithë ata që kanë dëshirë të protestojnë, dhe duke ftuar dhe ekspertët më të mirë të angazhuar dhe tani në fushën e drejtësisë, në fushën e mjedisit, në fushën e menaxhimit të këtyre çështjeve kaq të rëndësishme, do ta organizoj pra pikërisht pas një jave në orën 18:00 tek inceneratori i Tiranës. Faleminderit.